shpritet që mund ta ketë varrosur edhe gjallë hetimet, do flasin më pas se çfarë ka ndodhur. E ka fshehur krimin, por i dashuri afgan ka vënë në lëvizje policinë dhe qeni besnik ka zbuluar më pas gjithçka. Është kshu apo jo? Por sapo ka pranuar krimin, ky zotri që nuk mund të quhet i tillë, ka shfaqur pendesë dhe ka kërkuar varjen e tij në mes të qytetit. E besoni ju këtë fakt? Mbas studios të Greqisë që u dha lajmi, edhe foli vetë djali, që unë u shoqërova deri diku me vajzën, thot, edhe aty priste vajzën që të dilte, ajo ishë vonuar, edhe në folin e si për nuk e di telefonin e kësherur të këbache në nos, mbas që di gjova, nuk e kam edhe shumë të sigur, këto gjerat, se nësë majmen. Edhe, që për momentin ishi mirë, pasaj u acarua gjendja. Qupa ishe shmangur, ishe edhe nga dritarja, këj pasaj e kishe ndjekur. Edhe këj ndoshta i ka bërë të tëra planet me vedije, si këj paska apër dhe gropën. Kjo ishte dhe qeshte dhe qeshte. Ta përsh dhe gropën me duar dhe tua? Ne kemi folur që për 16 vite, ju vetë, zonja Gjizmije, nuk e keni penguar vajzën tuaj të lidhet me babajnë dhe me njerëzit e ti. Unë një lidhjet të drejt për drejt telefonike, kam zotin Gazment Guri, nga familia Guri, vlaj i babajt, Angelinës Gjagjaj, saj, alu përshëndetje. Po, përshëndetje. Zoti Gazi, jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit News 24 në studion e emisionit në zemër tapër. Po flasim për ngjarjen e rëndë. Ekzekutorin besës tuaj është vllaja, e keni dënuar ju ndonjëherë veprimin e ti. Po. Në lidhje me ngjarjen, zoti Gazi. Po. Të lutem ta... Në lidhje me ngjarjes, i vladot... Ull pak zërin e televizorit, të lutem. I vla, i vla, ka i qenë do me te, një njëri do me te. Ka i qenë njëri do me te, një patë dhe i ndeshëm. A, do me te në te korpuzje dhe ata qurë do me te në krizë do me te në kema si nërvojtë me arë dhe tia që ti ka kaluar ande. Lutem pa ullë pak zërin e televizorit, zoti Gazi nga kryon probleme në studio. Ju thoni që vllai juaj ka qenë një njeri i ndershëm, mbas ngjarjes së rëndë që ai e ka pranuar vetë. Kush është qëndrimi juaj familjar? Dgjoj, çka ka bërë ai domethënë për të vrasjen edhe ne jemi tonë domethënë se nuk ka vrasje lehtë domethënë edhe të bëjmë domethënë në të vllajën mira pa ashtu. Është një krim i madh. Ai dënoni veprimin e vllajt tuaj? Dgjoj mua tani. Tani normal je domethënë veprimin e atij se nuk ka asnjë kështu ajo pulje dhe ashtu, po dgjoj. Në këta bisedo me dhe në që sot ajo e kam rritu 16 vjetë që po kësu, po ti ishte qupa dhe që kemi daluar nëse po e dygjojnë një atë atje, edhe po përshin do me dhe zile numri në ekran, po s'po e hitit, po që sot ajo e kam daluar qupën për shemë, e këta që kemi daluar nëse qupa nuk e do me të jamë, se s'kishin me do me të në ata që ta daloni, po të i api. Do me ten, pjesni dhe në Greqi se si ka kaluar, pjesni se ka që ka qenë në aferin, se më thoni ka qenë i rushën, apo ka qenë... Nuk besoj të jetë momenti, zoti Gazi, për të folur pikërish për këto gjëra. Unë juftoj që nga dita e nesër me të vini këtu dhe të flisni pikërish për lidhjen që ka pasur zonja në këtë studio me vllajin tuaj. Por, ajo që më intereson më tepër, kemi një ngjarje që ka shokuar opinionin publik grek dhe shqiptar. Kemi masakrimin, tek e fundit ajo është gjaku juaj, është mbesa juaj. Është ekzekutuar nga ana vllajt tuaj, është varrosur e gjallë, e ka mohuar krimin. Ju vetë si familje, si vllai i zotris, distancoheni nga veprimet e tij po ose jo? Tani ai me këtë që ka bërë nuk ka domethënë po ta ashtu do vetë ta marr unë ti kroj krah aty, të kupton se ky është një krim akate, po çfarë ka bërë nuk e dim tani se si e bëri. Për çfarë do lloj, për çfarë do lloj motivi nuk mund të justifikohet zoti Gazi apo jo? Po jo, jo ato që thon ato aty domethënë që s'u kanë dalluar, më kanë dalluar çupën, që kanë pasur shumë, kanë pasur shumë. Çupa ka një vit që e ndan ai vllaj domethënë për kurset më të mira i ka thënë vllaj domethënë që ai ishit mirë. Ai ishit në dieni zoti Gazi që mbesa juaj ishte lidhur me një shtetas afgan? Po nuk di asgjë unë domethënë për atë afganin, po ne domethënë dëgjuam domethënë, kemi dëgjuar, ne nuk na ka thënë se ne kemi raportuar gjithmonë, ajo nuk na ka treguar ne domethënë që kanë pasur lidhje me. Kur është era e fundit që ju keni folur me Bardhylin përpara vrasjes? Me Bardhylin vetë kur keni folur? Në datë një a keni raportuar me atë.
Me datën 1 janar keni folur drejt për së drejti me vetë Bardhylin? Po, me keni lafosur, keni lafosur. Qfar ju tha? Qfar ju tha? Ju lutem, Gaz. Qfar ju tha? Jam mirë po vetë baklava, ke ishte vetë baklava në tedo, me dhele, gjerët lafosin e motrë. Me një do me zhenë qas duhe, qas tak tjo do me zhenë atë të këshu me telefon, deri ato baklava dhe shuje, mirë, të tera do me zhenë ke pasysh. A e pyete për vajzën, e pyete për Angelinën? Po mu, kish nuk pyesin, e bile lafosin atë. Qfar ju tha, në lidhje me vajzën, qfar ju tha? Ne, me lije në vajza, e thosë dhe me dhe që vajza ka ikur dhe me dhe në rije largë dhe nuk vire në shpinë tine, thotë. E rukën ato se që nuk rije në shpinë tine, e këta që rija dhe matan, nga njerë vjen, nga njerë zjen, e këta që... Pra do thotë që ju ishit në dirnin të lidhje së Angelinës me shtetasin Afgan, apo jo? Po jo, nuk ishin në lidhje, nëse po të ishin në atër lidhje dhe me dhe nuk do kishin përfundua ato gjera këtu. Nga biseta, vu të rejt diçka që shqetson të Bardhylin? Po, a i do me ka shpose, do me da nuk nga shprente, do me da nuk nga i shprente ate. Nuk nga i shprente. Dikush nga familja juaj, mbas daljes në media dhe mbas arrestimit të vllajt tuaj, ka shkuar për të atakuar dikush nga familja juaj? Po. Na ne se s'ka vajtë o atjiri, bilegi mi tanë, ja ku e kje zonjën atje, soj, sa morën dhe, do me da kemi vajtë funerali atje, kemi marë ato ledat që t'i ka që kanë qenë, Lek nuk kemi se jemi të varë, dhe me lejnë ka qenë e premte, kemi vajtë për të marë bangë, lejtë a zota jo kësu po ashtu se të vërkeru dhe me dhe në vini të rëndi, po në mua beta e i ku fshela dhe i tamë, të vemi dhe me dhe të amam si njerës të amarin, shpia i me dhe me dhe në e shemare dhe me dhe për atë e vëtari të amam, e nuk në prajnoj dhe me dhe të vini të qupu të amam. Zoti Gazi, të lutem, nuk mund të japim tjetër dhimbje zonjës në këtë studio. Mi pra, unë jam bërë aftisën, të lutem, të mirë kuptohemi. Nuk e ka dashur asa e duam ne, do me thënë, e kuptohemi, nuk e ka dashur asa e duam ne. Ajo është nëna, ju jeni gjaku i Angelinës, ju mund të mbani një pozicion për atë që kreu vllai juaj që nga dita e nesërme, unë ju presë në studio në emisionit me zemër të hapur, të thoni gjithë shka në mardhënje në vllai tuaj me zonjën Gjezmije, por të lutem, ditën e sotme, fokus i emisionit me zemër të hapur është pikërisht Angelina. Iku nga kjo botë në mënyrën më makabre, mbesa juaj 28 vjeçare. Të lutem, të mbajmë gjithë qëndrimet tona. Ju si Xhaxhagaz, jeni distancuar, po të them edhe njëherë nga veprimet që ka bërë vllai juaj, kushdo qoftë arsye që ai ka pasur. S'ka arsye në botë për të justifikuar veprimet që ai ka bërë. Po ka më bëkë edhe unë në vend, jo unë, po çdo njeri ta marrë tet, normalisht do ta ashtu domethënë. Kupton, deri një i unë po të jetë për veprimin që ka bërë ai, nuk do ta pranoj domethënë një gjë të tillë. Pra ju distancoheni dhe nuk pranoni asnjë veprim të tij, keni dënuar veprimin e vllajt tuaj, po më thoni në këtë studio. Unë falenderoj zoti Gazi që të kisha në një lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Faleminderit. Duke shpresuar që